Mirja, ku jemi rikthyer këtu në ditë pas dite, do të flasim tani për teoritë e konspiracionit, të cilat mund të ofrojnë një ndjenjë kontrolli në një botë kaotike të paparashikueshme. Ato ofrojnë një shpjegim të thjeshtë, të lehtë për të kuptuar për ngjarjet e ndërlikuara dhe njerëzve ndoshta u japin kështu një lloj ndjesie lirie. Paktën, përsa ko nuk i kuptojnë dot vërtet gjërat. Shpesher janë argëtuese dhe interesante, ndonjëherë edhe qesharake, por ka dhe nga ato që ngjallin vërtet shumë dyshime dhe përfaqësohen apo përqafohen nga masa që nuk janë edhe aq konspiracion. Që nga zbritja e rreme në hën, masonët të drejtojnë botën e të tjerë. Gjithsesi, për të folur pikërisht sot për këto gjëra, kemi të ftuar një personazh i cili ka qenë më parë në studion ton, një mik i këtij emisioni, mik i Joni. Në studion ton kemi Marin Meksi, i cili është diplomat edhe mason. Përshëndetje, mirë se erdhe Marin. Kënaqësi të kemi këtu. Mirë se gjeta. Sigurisht është tema në fakt që e ka zgjedhur Anajti. Edhe duhet të kesh kujdes kur flet për to. Është një hall vetë, por gjithsesi ne kemi vendosur të flasim për teori sigurisht dhe jo për gjëra të sigurta. Marini përveç është një djalë i shkëlqyer, të cilin un kam pas fatin që ta njoh dhe jashtë emisionit. Është dhe shumë i paqë në mënyrën se si qaset të shpjegoj ato që ai përjeton apo zhvillon në jetën e tij. Arsyeja pse rikthejmë në këtë emision është sepse në një botë që gjithsekush del dhe merr përsipër të flasë për gjëra që kanë përshtypjen i shumica i shohin nga YouTube-i, na duhet një zë zyrtar dhe për të marrë një zë zyrtar, ne marrim leje Marinit, Marini merr leje masonerisë dhe vjen në studion ton për gjërat të cilat e institucionalizojnë pak këtë frymën konspirative që është rall dhe e rikthejmë në vëmendjet për gjithë televizionistët që janë ndjekin nga ekrani disa të vërteta që do t'i zbulojmë mbasi të ndjekim insertin. Le ta ndjekim insertin dhe kthehemi në studio për të biseduar më gjatë. Kundër fakt ka gjithmonë dhe pjesa e skepticizmit. Dhe gjithmonë gjëja e veshur me mister lidhet ngushtësisht me konspiracionin dhe me shoqëritë sekrete. Duket pasur parasysh që shoqëri sekrete, po e quajmë, do të themi dhe pse sekrete, parasysh të korave të errta dhe nuk mund të dilte ball për ball me forcat, domethënë të cilët ishin pushtetet e asaj kohe, nuk mund dilje përball monarkisë të thojë që ne jemi kundërshtarët e tu, pro humanizmit, të pro njerëzimit, kështu detyrimisht aktiviteti yt ishte okult, ishte sekret. Tani, kuptohet që ka dhe vllazëri shumë të tjera, ka dhe shoqëri shumë të tjera, dhe unë nuk mund të dal garant dhe të them që shumë nga këto fenomene të cilat diskutohen dhe thuhet që ka lidhje shoqëritë sekrete, unë nuk mund të mbaj përgjegjësi për shoqëri të tjera. Pra, sigurisht që mund të ketë truste të mdhe, mund të ketë lobistë të mdhe, mund të ketë edhe, po them, shoqëri farmaceutike që kanë interesa në prodhimin e medikamenteve, etj., sepse dihet që farmaceutika apo truste të mdhe janë ata që bëjnë politikat globale, ndikojnë fuqishëm politikat globale. Kështu që gjithmonë hidhet dritë mbi këto raste, për shembull si COVID-19 etj., që mund të jenë të vërteta dhe këtë nuk mund të themi. Ndërkohë, kur flasim për masonerinë, masoneria është diçka tjetër, është një shoqëri që lidhet vetëm me humanizmin dhe vetëm me të mirën. Kështu që kur lidhesh me fenomene të cilat janë ndikojnë në mënyrë negative në shoqërinë tonë, që këtu përjashtohet automatikisht masoneria dhe në ndegët e saj. Po të marrim dy thash copsat e fundit, ku flitet domethënë për pjesën e alienëve apo nëse toka është e sheshtë. Unë jam i pasionuar mbas astronomisë dhe kam studiuar në mënyrë autodidakte astronominë e re. Dhe kur bëhet fjalë për teoritë e reja që flitet për nëse toka është e sheshtë apo toka është e rrumbullakët, për këtë është një dilemë shumë e madhe e para një 500 viteve, por dhe ka pasur martirë, siç është Nikola Kopernik, Giordano Bruno, Galileo Galilei, të cilët janë në turën e druve, domethënë janë ekzekutuar, janë djegur nga inkuizicioni i asaj kohe, të cilët të jepnin merrin një shembull shumë të bukur. Duke ndenjur buzdetit, shikonin që kur shfaqej anijesh, kur shfaqej shlanijet, në fillim dalloi direku anijes, vetëm maja direku. Dhe sa afroi anije, filloi dukej anija më shumë. Kështu që kjo është një provë më se e qartë që toka është rrumbullakë dhe nuk mund të jetë e sheshtë. Tani me kemi të vërtetuar dhe nga satelitët që na kanë fotografuar, po gjithse si, duke marrë shkas nga, dhe me thënë, sa të rezikshme është ideja që mund të jenë, po pse egzistojnë, në? Teoritë e konspiracionit ekzistojnë për arsye se vetë natyra njerëzore është e prirur dhe të mos besoj, të besoj gjithçka tjetër vetëm jo faktin. Pra, Anajdi është tu përballë meje, në radhë të parë unë e shikoj, por asnjëherë nuk mund të pranoj një sukses të Anajdit.
dhe them që Arnajdi këtë e ka të stisur, e ka të mashtruar, apo ka është dikush që e pompon, apo është dikush që e mbështet e tjere tjere. Kjo është natyra njerëzore. Ndërko që tek pjesa e copëzës tjetër të kronikës në fund, ishte pjesa e qënive jashtoksore. Sigurisht që... Është bërë, më falë, Marin, që të ndërpresë, është bërë shumë shqetësuese, sepse para dy, disa ditësh, pra dy ditësh nga ka ardhë në grup në mesazhi, në raj të Italisë, në një transmitim live, shfaqet një objekt i pa identifikueshëm, kamera të transmitimit kthehen, gjithë njerëzit ngrenë telefonat, janë gjithë live, dhe objektit, janë, në qofë se do mund të ndjekin, kjo është për mendimin tim, këti mund të apim pak zërin regjia, kjo është për të besuar, tani nuk e di nëse teknologjia ka arritur në këto lloj gradash, sa të shofim një avion që rinë në vënd dhe të zhduket me atë lloj shpejtësie. Ja, po është edhe reagimi i Fiorellos dhe gjithë njerëzve në Itali, të cilët e kanë filmuar dhe nuk din se ta shpjegojnë atë. Nëse kjo teoria mua e një bote, botëve që ekzistojnë për tejtonës, më shtukur gjithmonë gjë më normale, sepse nuk arrit të besoj pse duhet jemi ne të vetmit në të gjithë këtë univers. Jo, ajo që ne, nuk ka fund. Ajo këtë ne nuk e dyshojmë Fiodora që jemi të vetmit. Ne po pyesim Arinin, a din ndonjë gjë më shumë se ne? A din, a kanë ardhur ata në top? Një informacion më të institucionalizuar. Sigurisht në masoneri kanë qenë antar babalarët e astronomisë moderne, po dhe asaj antike, kanë qenë pjesë e masonerisë përmenda, Giordano Bruno, Nicola Copernic, Galileo Galilei, të cilët kanë folur historikisht lidhur me praninë e, domthonjë që universi është i pafund, llogarit vetëm në galaktikën tonë, ku bën pjesë edhe sistemi ynë diellor, që në orbitën e tij, e këtij ylli, domthonjë që është dielli, janë 8 planete apo 9 planete po i quajmë sepse Plutoni gjithmonë ha diskutim për arsye të masisë dhe të tipareve të tij. Ndërkohë, vetëm në galaktikën tonë janë zbuluar së fundmi 3200 yje të tjerë dhe llogaritë të 3200 yje të tjerë kanë në orbitën e tyre planete të tjerë. Po flasim për një galaktik, ndërkohë ka qindra miliard galaktika në këtë univers, e sa të mund të kenë të tjerë, sepse universi është i pafund, kështu që padyshim ajo tha Fiodora që nuk mund të jemi të vetëm në këtë univers. Por le të flasim për teorinë, a janë, a kanë ardhur ata, a kanë qenë ata prezente? Apo bashkëpunojnë me njerëzit të shpytja, sepse vërt re në foto është një bodyguard që dyshohet i presidenti i Shtetit të Bashkuara të Amerikës, që ka një mas kafke jo normale, që bën ca lëvizje. Ajo video, këtë video unë kam parë, them drejtën para 5 vitesh, tani e kanë zhdukur nga YouTube, nuk e di me çfarë lloj arsye, por që mund të gjehet në kanalet të dyta apo të treta. Dhe ka dyshime që në një database i dal nga një spion rus, që unë edhe këtë e kam parë në një dokumentar në Netflix, thonte që disa raca alienësh bashkëpunojnë me shërbimet sekrete. Dhe për ne, për të marrë një pyetje nga këto, pikërisht na duhet një njerëz nga një shoqëri sekrete. Sepse sekretu na lidhet një më mirë situata. Është diskutuar, gjithmonë, por në shoqërinë sotme dhe kur flasim për teknologjinë të avancuar, flitet gjithmonë që njerëzimi ka pasur, domethënë, ka pasur një zanafill, një fillim, ka pasur një kulminacion dhe pasaj është shuarja. Dhe kjo është një raport gjithmonë ciklik. Dihet që janë gjetur gjurmë të skeleteve, të kafkave që janë bërë operacione me reze lazer, të cilat nuk bëhen dot as sot me këtë zhvillim, gjë që tregon që njerëzimi ka arritur një kulminacion dhe pasaj është zhdukur dhe është rikthyer, është rikrijuar dhe ne jemi në një proces të caktuar të zhvillimit tonë, si teknologjik, si emocional, si motivimi, ashtu dhe aspekti i aktivizimit të qelizave të trurit, sepse dihet që kemi një numër shumë të vogël se trurit e përshkruajnë si djodaletët e kompjuterit, që ne kemi një numër të caktuar, një përqindje të caktuar të tyre të aktivizuar. Ndërkohë, po ti referohemi pjesës që ku fillon njerëzorja dhe ku mbaron njerëzorja dhe ku fillon jashtoksoria, kjo është një temë shumë e gjerë dhe shumë e vështirë për ta ndarë. Por sigurisht janë hedhur aludime gjithmonë, sidomos gjatë luftës së dytë botërore, për bashkëpunimin e nazizmit, domethënë me fuqi mbinatyrore,
apo të një teknologjie tjetër më të avancuar se ne, ndërkohë aty për aty hidheshin poshtë dhe fakti kanë treguar që kanë qenë dhe objekte fluturuese toksore, të cilat imitonin konceptin e disfjeve fluturuese. Domethënë për të ngjallur dhe një tjetër lloj frike dhe një tjetër lloj epërsie ndaj kundërshtarit. Kështu që është shumë vështirë për tu ndarë kjo pjesë. Mirë, një nga momentet tani deri diku edhe më qasur, po themi këtyre momenteve në rrjetet sociale, që ndoshta edhe është pak dhe delikat, është krijimi i tërmetit nga sistemi HARP. Pra, tërmeti shkaktuar nga sistemi HARP. A është një teori që duhet marrë në konsiderat duke pasur parasysh që vërtet është trondica ajo që po ndodh tash? Sigurisht që tërmetet janë dukuri natyrore, fenomene natyrore, por shkenca ka provuar që me rritjen e teknologjisë që ka rritur deri në këto farmase, nëpërmjet po them dhe testeve atomike që bëhen dhe shpërthimeve që bëhen, lëvizje do me thënë mund shkaktojnë dhe lëvizje tektonike, pa dyshim. Shpresojmë që të jetë gjithmonë do me thënë shkaqe natyrore, por asnjëherë nuk po them shmanget aludimi që mundet të jenë dhe nga dora e njeriut, por gjithmonë nëse është e tillë, besoj se është gjithmonë bëhet fjalë për një diçka aksidentale, sesa diçka e qëllim, sepse nuk ka do me thënë forca kaq diabolike që të cilët kërkojnë, do me thënë, një lloj destabilizimi të tillë, dhe mund të ketë në malignitet, por gjithmonë është balanca njerëzore që gjithmonë e keqja ka gjithmonë balancë të mirë dhe nuk mundet të ketë një përsi kaq të madhe sa për shkaktuar dëme me dashje kaq të mëdhaja. E njëjta gjë si me COVID-19-ën që aludua që doli nga laborator të Kinës, që dhe aty përsëri nuk mundet të ketë qenë me dashje. Por në qofse ka qenë e tillë, do ketë qenë aksidentale se sa me dashje për të, sepse u vranë mira e mirave, qindra e mirave. Pra në një fakt bijem që nga ndonjë herë ne vetë njerëzit i bëjmë dëm vetes tonë, sepse duke patur parasysh përveç kësaj, po mjafton edhe tërshpimet që janë bërë për naftë, për sigurisht ekosistemin dhe për thamën e tokës, i kanë prishur dhe shumë, po themi, plaka tektonika, apo sigurisht nga gjithë kjo Invazion ka që ma, sigurisht dhe ajo që na ka quar drejt. Me gjitha të, kur besojnë njerëzit e teoritë konspirative, nuk e ti nëse ju e mendoni kështu, mendoj që arsye e vërtet është mungesa e besimit kërshit qeverive dhe vëndeve në të cilat jetojnë. Pra, unë mendoj që në 99.9% të rasëve ata që besojnë teoritë konspirative, e njerës që nuk kanë besim të eksistemi i tyre, është e vërtet kjo? Pa dyshim, sepse dhe vetë masoneria ka lindur si pasoj e mungesës së një sistemi të fortë apo abuzimit të individit me sistemin. Prandaj dhe quhet sekreta. Pikërisht. Tani vim tek pyetja. Fakti që ju shfaqet, që morët iniciativën për dal haptas, është dobësuar sistemi? Apo ju keni penetruar në sistem dhe mund ta kontrolloni më mirë, kështu që dhe mund të shfaqet? Masoneria ka qenë në sistem gjithmonë ka qenë në opozit të pushteteve totalitare dhe ka qenë gjithmonë aty prezente. Sigurisht ka qenë sekrete në kohët më të vështira të njerëzimit, ku nuk mund të dilje hapur. Ndërkohë, sot masoneria ka një lloj tjetër funksioni, nuk ka një luftë ndaj të hapur ndaj pushteteve, sepse nuk kemi më pushtete totalitare me përjashtim të rasteve shumë diktatoriale të rralla siç është Korea e Veriut. Por, masoneria sot ka një tjetër funksion, një tjetër rol, sigurisht prohumanizmit, nëpërmjet bamirësive, nëpërmjet filozofisë së saj, duke përçuar, sepse dihet që baballarët e kombeve, ata që kanë krijuar dhe kanë ndërtuar strukturat shtetformuese, janë po mason. Pra, dhe masoneria funksionon me të njëjtin sistem organizativ si shteti, por me një ndryshim, sepse masonët janë njerëz të përzgjedhur, janë njerëz të përgatitur, ndërkohë pjesa tjetër e popullsisë, dhe ndaj masoneria funksionon si një orë zvicerane, ndërkohë pjesa tjetër e popullsisë sigurisht ti ke çedime, do të thonë profanët ke njerëz nga më të ndryshët, me përgatitje të ndryshme, me formime të ndryshme, me dobësi të ndryshme. Shkolla që zdihet se ku kanë mbaruar certifikata që zdihet nga kanë dalë. Sigurisht dhe ndaj nuk funksionon. Plus natyra egocentrike e njeriu është ajo që të bën që të mos funksionoj networku dhe ndaj dhe shoqëritë sa vinë dhe dobësohen. Ndërkohë që sot në kohë moderne, masoneria jo vetëm në Shqipëri, por në shumë vende të botës ka selinë e saj, ka flamurin e saj, bën parada masonësh, kështu që janë mëse të hapur. Para se të vim tek pyetja që do lidhet me këtë, a ka masonë Korenë e Veriut?
nuk e besoj, do me thënë nuk kam informacion më sakt, por diktatura shumë e egrë, ndaj ndoshta në mënyrë të fshetë, sigurisht mund të jetë sepse dhe llogarit kur njerëzimi ka kaluar dhe më vështirë se koha e se ç'është një diktaturë e Koreas së Veriut, dhe ka pasur, kështu që nuk është çudi që edhe në Korenë e Veriut ka pasur të ketë edhe tani, unë nuk kam dieni për këtë, të drejtën. Që Marini asnjëherë nuk mund të konfirmoj atë gjë, domethënë pa iku ke dy anë, ke dy anë. Nuk e. Pyetja që vazhdon mbas kësaj është tani domethënë që ju jeni kjo ora zviceriane, që funksiononi kaq mirë, që çdo gjë është e mirë certifikuar, kontrolluar dhe me radhë. Mos ndoshta është më mirë që të dini pak më hapur dhe pse jo të krijoni një sistem tuaj, propozoni për të kapërcyer ju si leadership i qeverive? Qëllimi masonerisë është i ngjashëm me këtë që ju thoni, për arsye sepse masoneria përzgjedh njerëz, të cilët janë njerëz, tash domethënë a good man to become better, njëri mirë për të bërë më i mirë, sigurisht. Janë njerëz të cilët hynë në masoneri, filtrohen para se të hynë në masoneri, kalon një check-up shumë i fuqishëm dhe aty përgatiten. Filtrat do të kemi parasysh që masonët janë në të gjithë në çdo instancë. Ke masoneria shumë e përhapur në mbar botën. Jo, çfarë duhet, domethënë, çfarë duhet kesh parasysh para se të mendosh të bësh? Për shkollimin dhe faktin për të bërë mirë. Jo, të jesh 21 vjeç e lart, të jesh njëri me integritet të lart, moral, familjar, kushtetues. Pra, domethënë, një njëri që i plotëson këto kritere të qenit njëri i mirë, një njëri me një lloj prestigji dhe që kërkon kërkon të ndjek dritën. Të gjithë drejtohet të iluminohet. Certifikata juaj sigurisht është, kërkoni kështu dëshmi penaliteti gjatë. Certifikata sigurisht është certifikata sigurisë dhe certifikata sigurisë është njësoj si ajo e një organizmi shtetror, por akoma më e detajuar për arsye sepse janë njerëz të cilët punojnë dhe në dikastere, punojnë edhe kudo, të cilët domethënë marrin informacion në të gjitha drejtimet për ty, brenda dhe jashtë vendit. Tua të bëj një pyetje në lidhje me atë që flitet më së shumti të paktën këto vitet e fundit me pandeminë, me shumë gjëra që po ndodhin. Ka shumë njerëz që besojnë në teorinë se jemi duke mbritur në ndryshimin e rendit botëror për të hyrë në një epokë të re. Masonët çfarë besojnë në këtë pikë? Jemi duke ndryshuar rendin botëror, do të ndodhin ndryshime të mëdha përgjatë këtyre viteve që kanë nisur me pandeminë, me luftën, me ka diçka të vërtetë? Sigurisht që qëllimi i masonerisë është për të krijuar rendin e ri botëror, atë që njihet ndryshe New World Order, duke vendosur njerëz të mirë në krye të shumë të zinxhirit drejtues të shumë pikave kyçe të organizimit të një shteti apo të shteteve. Dhe kjo, duke pasur parasysh që dihet që një mason është i përkryer në pjesën e moralit dhe integritetit, do me thënë që ti nuk diskutohet në që një mason mund të vjedhë, apo një mason mund të korruptohet, apo një mason mund të dali për të iksaj. Sigurisht e një mason është qërinë njërzore, dhe pa dyshim i qërinë njërzore dhe mund të qedoj, sigurisht nuk kemi robot, por pa dyshim kemi thënë që është frika më e madhe është ndaj gjyqit masonik, ndaj vetes dhe ndaj gjyqit masonik, se sa ndaj, po them, gjyqit e shtetit. Gjyqi masonik lidhet me tre elemente kryesore, që është të privuarit, e të parit, të dëgjuarit dhe të folurit brenda një lozhe masonike. Po kurse si nuk të pengohet ndjenja e energjisë që ndodh brenda. Është i marmuni kështu domethënë. Po. Kjo është në WhatsApp. Dhe për një mason, domethënë për një profan, kjo nuk do të thotë asgjë. Ndërkohë që për një mason kjo është gjithçka, sepse ne besojmë në diçka më të madhe se vetë dhe besojmë në këtë forcë. Atëherë, cila është teoria më e madhe? Kur do vi momenti, ishte pyetja, kur jemi gati për këtë njohur dorë? Ka nisur procesi. Rreth 5-6 vjet që punohet për këtë gjë dhe është vazhdon në proces dhe mendoj se domethënë masoneria është në rrugën e dur, duke u ngritur çdo ditë e më shumë, duke forcuar më shumë këtë lloj familiarizimi, këtë lloj networku, këtë lloj bashkëpunimi dhe fryti për një njerëzim të më të mirë dhe për një
humanizëm të madh. Brenda kësaj dekade, bëhet fjalë, brenda këtyre 10 viteve, 30 viteve? Mendoj se po. Brenda 10 viteve? Mendoj se po. Është më mirë të kuptosh dhe të vuash si i ndriçuar, apo më mirë të vdesesh në ignorancën tënde dhe pa kuptuar se në çfarë? Personalisht do zgjidha këtë të dytën. Personalisht do zgjidha këtë të dytën. Që të mos vuash. Pa dyshim, sepse është gjithmonë më e thjeshtë edhe janë njerëz më të lumtur. Ndërkohë, pa të parën nuk do kishe zhvillim. Okej. Është një lloj ekuilibri, Fedora, që është shumë vështirë ta përjetosh duke qenë nga jashtë kësaj gjë. Domethënë është ne mundohemi që të marrim nga marrimi aty këtu po, se është si një pemë që ne mundohemi t'i afrohemi, t'i kpusim në një frut, t'i mbaj merë, ose ta kuptojmë çfarë fruti është, që, por që kjo pema është aq e madhe dhe për çudi, domethënë është duket pak aq shumë se krijimi i fabulës Adamit dhe Evës. Nëse më lejon, është një strukturë fare thjesht. Domethënë, ne veprojmë duke mbështetur, pra, mbasi ti hyn brenda, ti prezumohesh domethënë që je njëri i përkryer, po ta them në atë pjesën modeste, brenda modestisë, pjesës morale dhe integritetit. Ti aty merresh dhe përgatitesh dhe mësohesh dhe ti në profesionin tënd ti je një gazetar i shkëlqyer. Në momentin që ti aspiron për të bërë drejtues i një emisioni, po them, apo zonjusha deputete e parlamentit, këtë gjë ti e përçon tek vëllezërit e tu. Dhe nëse dikush mundet të të mbështesi duke njohur integritetin tënd që është i padiskutuar, dhe mund të të mbështesi vllajut tjetër apo motrajut tjetër, Fjodora, që bën një emision, mund të bëjë një emision të shkëlqyer që bën përsëri punën e vet. Fjodora bën përditë emision. Dhe sot të fton ty të bën një prezantim të shkëlqyer duke ditur kush je ti, nuk e ka detyrim, por ka kënaqësi. Të jep një dorë ty, ti jep një dorë, un biznesmeni jep një dorë, të gjithë vëllezërit japin një dorë dhe ngrihet niveli dhe arrin atë që duan. Nesër un kam diçka. Ti, dhe pse më bëre një gjë që kishe brenda profesionit tënd, brenda bindjeve të tua, nesër un nuk e kam detyrim të të kthej këtë borxh, sepse nuk ka borxh në familje. Por nëse dikush tjetër ka një mundësi që të japi një ndim, të mbështet. Ti ngrihesh, unë ngrihem, të gjithë ngrihet, dhe kështu ngrihet një sistem vlerash që është më i mirë për të drejtuar dhe për të çuar një shoqëri përpara. Mirë, për ta mbyllur, sipas teje kush ka qenë teoria konspirative për të cilën e pavërtet janë akuzuar masonët, po themi më e famshmja? Ka pasur dhe abuzime të cilat janë vërtetuar që janë bërë mason, sepse tham që masonët kanë qenë janë njerëz, mbi të gjitha. Ka pasur një lozha bullgare, e cila ka pasur një bashkëpunim me, po them, me Malavitën do i quaj, apo P2-shi P2-e e Italisë, lozha masonë që bashkëpunoi me mafian, do bëhet të mërshme. Ka pasur filmat. Sigurisht ka pasur çedim të masonëve, sigurisht ka çeduar, sepse ne lindim ambicioz, ne lindim egoist, ne lindim pervers, ne lindim është vetë natyra njerëzore, qina njerëzore kështu lind. Dhe pasaj rrugës formohet dhe ashtu, por kemi pasur çedime. Ndërsa teori konspirative më të ashtu apo opinioni më i keq është duke qenë se të gjithë këto pushtete që kanë qeverisur ndër shekuj njerëzimin, pushtete totalitare dhe padyshim kanë qenë masoneria ka qenë kundra tyre, sepse kanë qenë antinjerëzore dhe antihumaniste. Ata kanë pasur makinerinë e propagandës. Dhe me makinerinë e propagandës, ata kanë shpërndar lajmin dhe informacionin që masoneria beson në satana, në djallë, në do me thënë janë njerës madje kisha i ka qkishëzuar, i ka më kupton. Të në ndegët që ju bashkëpunoni, jeni të sigur që nuk dalin nga profili juaj? Sigurisht, ata që janë në ombrellën e masonerisë, do me thënë që është Illuminati, pa dyshim që janë, do me thënë, ne garantojmë për to. Ndërsa shoqëri të tjera sekrete, thash edhe ti me 10 shok mund të bësh një shoqëri sekrete, ëh? Dhe ti vësh një emër, por kjo s'dukesh e thënë që lidhet çdo gjë me masonerinë. Dhe mbi të gjitha domethënë ky është dhe qëllimi që un mundohem çdo ditë të komunikoj me njerëz dhe të tregoj që masoneria lidhet me humanizmin dhe nuk ka lidhje as me fen, përkundrazi të gjithë fet janë të pranueshme, madje janë të detyrueshme të jesh pjesë e masonerisë, duhet besosh në diçka më të madhe se veten. Nuk ka lidhje me besimin në forcat e errët apo në djallë dhe nuk ka lidhje duke bërë për të bërë keq, nuk ka njëri që në masoneri ka pushtet të gjithë të plot fuqishëm dhe unë këtu vendos veten time në plan të parë. Unë dal me zë dhe me figurë në publik, duke vendosur integritetin tim, duke vendosur personalitetin tim dhe unë them jam mason. Unë nuk besoj as në djallë, unë besoj në Zot, në atë që ne quajmë arkitekti i madh i njerëzimit
unë nuk jam as miliarder, unë nuk jam as i gjithë pushtetshëm, për kundrazi jam një nëmpunës i thjesht i Republikës së Shqipërisë. Por që ke shumë dhezër, për të cilin. Pa dyshim. Po, dhe një familje të jashtëzakonshme që gjithsesi ka bërë punën e vetë dhe ti e di se për kë e kam. Faleminderit. Që e kam pikë të dobët Mira Meksin, që është një figurë e jashtëzakonshme. Mirë, Marin, shumë faleminderit që ishte me njëherë. Faleminderit. Sot me ne, si mirë që vjen, herë pas here, për këtë apo për temat ndryshme, gjithmonë ke një qasje shumë të qartë dhe është vërtet mësi të kesh. Mësi e gjithë. Që punë të